Shenjat që të regojnë se po humbisni shikimin. Humbja e shikimit zakonisht ndodh gradualisht. Shenjat paralajmëruese mund të jenë të tilla që ne as nuk i vërejmë, derisa ato fillojnë të shkaktojnë probleme më serioze, siç është edhe glaukoma. Ekzistojnë disa simptoma që të regojnë se duhet të vizitoni një specialist. Gati 60% e popullsisë së botës kërkon korrigjim të shikimit. Por lajmi mirë është se 80% e vështirësive vizuale mund të shmangen dhe korrigjohen. Ne vetëm vërejmë ndryshime në shikim me kalimin e kohës, edhe kur ato janë të vogla ose graduale. Ekzaminimi i rregullt i syve është thelbësor për diagnostikimin e hershëm të sëmundjes së syrit dhe korrigjimin e shikimit. Për shumicën e të rriturve, shenja e parë që shikimi po ndryshon është drejtimi i vështirë i automjetit gjatë natës. Kur lëvizni me makinaton, kushtojeni vëmendje nëse mund të shihni qartë makina të tjera dhe shenja trafiku. Nëse dritat ju shqetësojnë shumë gjatë natës, nuk mund të shihni shenjat ose keni vështirësi në dallimin e objekteve, shkoni tek një okulist. Shëndeti për gjithshëm nga ushqimi deri tek zakonet e gjumit mund të ndikojë në sy. Në kohët e fundit, jeni diagnostikuar me diabet, lupus, një çrregullim tiroid ose ndonjë gjendje tjetër që mund të ndikojë në sy tuaj. Duhet të konsultoheni me një okulist. Ekzaminimet në sy jo vetëm që identifikojnë ndryshimet në shikim, por gjithashtu i japin okulistit mundësinë për të vlerësuar shëndetin e syrit dhe qepallave. Megjithse disa infeksione largohen vetë, shumë janë ngjitës dhe ekzistojnë mundësi për pasoja të qëndrueshme. Nëse ndjeni kruarje, vëreni skuqe, është koha për një kontroll. Çrregullimet gjatë shikimit, me njolla dhe aura, mund të vëreni dhe grimca të vogla lundruese. Nëse kjo ndodh papritur, një ndërhyrje e tillë mund të tregojë shkëputjen e retinës ose probleme të tjera serioze të retinës, kështu që shkoni më njëherë për një ekzaminim. Nëse nuk keni ndonjë nga këto simptoma, kontrolloni shikimin tuaj të paktën një herë në 2 vjet. Në rastin e diabetit familjar, glaukomës ose kushteve të tjera të trashëguara, vizioni duhet të kontrollohet më shpesh.